Learta shkon në dasëm me kushtrimin, fustani I saj provokues, merr vëmendjen e dasmorëve. Learta Jakupi është një ndërnuset më të njohura në vendin tonë. Ajo u bë njohur pasi u bë nuse e djalit të këngëtarës shyhrete Behluli. Learta është shumë aktive në rrjetet sociale, me postimin nga me të ndryshmet. Ajo, sonte ka shkuar në një dasëm, e shoqëruar nga burri I saj kushtrimi, Learta po shkelqen në pamje. Ndërsa fustani I saj provokues e ka marrë gjithë vëmendjen. Për lajmet më të reja nga vendi dhe bota, bëni subscribe kanalin tonë.